I kam halon e sy do mos si e vajza vogël, po atë aksidenti ka ndodhë pardje në dark në orën 9:38 minuta. Unë isha në punë në lokalin me një restorant ku punoj, jam edhe pronar. Aty e kam po domon një gjatë që ka rënë domon nga ura, dhe nga i momentun kam dollë jashtë nga lokali edhe kam shiku domon nga vendi ngjarjes. Po aty në mes unë i kisha edhe domon shinat e trenit, binarët e trenit që kalojnë. Aty kam rreziku pak se domon ka shumë lëvizje të trenave. Edhe kanë kam kalu binarë dhe më në kamë dhe dhe më në kom rri në vendin e ngjarjes. Në vendin e ngjarjes aty kam rri dhe kam po vetëm plumur aty, nuk kam po njëri tjetër. Po në momentin që kam rri aty, kam një dhe më në zëra që kërkëshë ndihme edhe qanëshim. I kam individu dhe më në këta dy persona, këta dy fëmijë të vegjel, një vajzë 3 vjeqarë dhe vllavi i saj mund të jetë 10 vjeqarë, janë me origjinë të Ukrainës, e kërkëshë ndihme, aty në dyve kam një mu dhe mon, edhe sot janë shëndoshe mirë, janë pak shumë të lëndun dhe mirë. Në këtë moment e kam kërku ndihmë edhe nga personat e tjerë të cilit ishin me ato mjetet e tyre, pra në këtë moment e asnjë njeri nuk mu bashkan gjithë që të më ndihmoj mua. Ishte vështirë, ishte problem, shumë keqë. Shumë keq, ishte rast shumë i rëndë, kur njerëzit e kërkojnë ndihmë dhe thjesht unë ofroj ndihmën. Ato ishte një gjë më e keqe që kam një vetëm. Në automjeti i parë i forcave të policisë ka ardhur mbas 12 minuta, pastaj ka ardhur një makinë, një automjet tjetër, gjithmonë i policisë, pastaj kanë ardhur domon zer fiksit dhe ambulanta domon kirret e spitale kanë ardhur në të gjitha mbrapa. Në atë moment kur kam rritë unë, nuk ishte të mon zjarë, nuk ishte flakë në autobus. Pas 4 minuta, 5 minuta, ka fillu të mon edhe zjarë në autobus. Ato i vetëmi një person që me ka dhonë ndihmën, të mon nga ura lartë, që është një 15 metra, 20 metra lartësia, nga lartësia të mon me ka hedhë poshtë, një asit zjarë fikse, për me fikë zjarëmin, pra ishte e vogël edhe e përdur ato që ka kesha, ma shumë nuk mund të me ba. Po, një nënon mirë, një nënon me merak, do mund se mundësia ishte me bada ma shumë, po të vishin edhe tjerë personat në mendimoshin. Po, dhja një më shku në spital këtu në Mestre, po ata dy nuk janë në Mestre, janë në Trevizo, ku sot do shkoj mi shiku atje nëse është mundësia mi vizitu. Kam dëshirë mi vizitu prapë, i kam halon në sy, do mund se si e vajza vogël, e merë të gjumi në gjdo momente, të në tonë të flinte në gjumë, ndoshta ka qenë edhe lodhja, që kanë qenë domo në Venecia, tonë ditën, kanë janë shëtit, ndoshta edhe nga trauma dhe nga aksidenti që kanë ndodhë, se autobusi ka ro pej 15 metra, ka ro poshtë. Me mitë janë kanë domohon bashkë me nonë në tyre, me mamonë, edhe ka qenë domo një shoki mamosën, ndoshta prindi nuk e ka, nuk e di ma shumë, nuk kam informata, edhe një të dytën më kërkonshin mamon. Ato do shpëtoshe vetëm jetën e njëriut. E normal që nuk jena profesionista, nuk jem të këni zanati, po mund të shpëtojnë tim më shumë njerës. Mesazhi jam, inshallah, nuk i ndodh asnjë njeriut me asnjë një aksident të tillë. Edhe inshallah nuk i qëllon kërkush të jetë i vetëm, se problemi më i madh ishte të qëllosh vetë, që nuk dish çka më vendos, çka më bën. Po ti jesh vetë i dytë i tretë, ndoshta të ndihmoj më shumë, një ide më të mirë. Mesazhi jam vetëm nëse ju ndodh dikujna, intervenoni, pak kontribut të jepesh, mund të jetë shumë me vlerë kontributi. Ky është mesazhi im. Thamë drejten, që 2 ditë jam edhe pak i shqetësuar, domthonë nga rasti që kam po, kanë shkruar shumë mesazhe, nuk kam ujë goti asnjë njeriu, edhe më përgjigj me falëndërim se domthonë janë mesazhet e mia ku t'japin domthonë edhe kurajo, edhe forcë. Pas 2 ditë, inshallah, më kalon edhe mua dhe do i përgjigjë në mesajë. Nuk kam mujtë me lezu të gjitha mesajët, se që kam shkruin dhe mo në Facebook, sa më shkruin në mesajët kështu në WhatsApp, në Viber, ka shumë mesajët.